Lëviz tutje unë kështu. Dhe tëtë nuk është së pas keme bë mirë kështu tërthora si pas keme frymzuar një iniciativë interesante. Po, unë në bashkëbisedim me Ram Berishën e kemi bo me bo një ligë të thmive që ku shkojmë në Përdeg me bo një lojë, se do me vazhdu këtë iniciativë, si fillim kanë me lujt do thmi tonë, okay. Edhe mu shoqëru në vetë edhe mu njoftë, po njëkosisht edhe njoftohen edhe dijen kush janë. Na ka shërby mirë, na jemi knaqë, edhe bashkë kemi najtë. Edhe kanë iniciative mirë dhe ju falenderoj shumë. Absolutisht po, edhe besoj që kjo do të merë një traj tradicionale në të ardhmen që ta bëjmë në vazhdimësi. Pa Lekën po shohë që ka qenë iniciatori i këtyre fanelave të bukra talancë për armërinë e Kosovës, sepse dy kanë qenë një partë kaltëra, një partë bardha, edhe më thanë që për këtë është kujdesur Pa Lekën. Është vërtet kjo po jo? Ja, po arat jam kujdesun, dytat jam është kujdes shefi i grupit. Ti kemi dhurat besnik Tahiri. Kryetari grupi parlamentar besnik Tahiri, okay. Po, edhe kjo është...